duke pasur po ja tani më shumë sa mendimin vazhdimsi mendimin e para duhet kuptojmë se pse vetëm për ta shtuar fat. Pse në fakt Amerika dhe Britania kanë adoptuar këto detemi sisteme. Britania dhe SBA nuk kanë bërë këtë për konkuruar në universitetet publike ose private. Absolutisht jo. Termat e ekonomisë politike, ato kanë bërë vetëm për të ruajtur hegemoninë e tyre. Janë të dy vende diku Britania ose Federatë Bashkuar ka qenë hegemoni, më pas e pasoi SBA-ja. Dhe sigurisht për të ruajtur këtë hegemoni. Si e ruajnë këtë hegemoni? Ideja e këtij sistemi është që këto fonde të reinvestohen po ku? Në kërkim. Ato që në fakt ne e kemi shumë problematike, një mungesë shumë të madhe tek universitetet publike në Shqipëri. Edhe për pasojë të ligjit që nuk i lënë në nivelet një sit bazë departamente, thotë që të dhe temi të bëjë kërkime mbi fondet e kushtëzuara të vogla që janë caktuar. Dhe sigurisht, SBA-ja dhe Britania e kanë bërë këtë për pikërisht për të ruajtur hegemoninë nëpërmjet inovacionit dhe shpikjeve. Sipas ekonomistëve politike dhe teorisë, jo vetëm liberale, por kushdo e pranon, kushdo ekonomistë e pranon, që një vend mund të rritet, mund të zhvillohet vetëm nëse bën shpikje. Dhe fal këtyre shpikjeve shohim që vitet e fundit teknologjia ka përparuar dhe fal këtyre shpikjeve SBA-ja vazhdon të ruajë hegemoninë me gjithë kostot e mëdha dhe shpërndarjen ekonomike që është duke bërë botë për të fituar për të akumuluar më shumë kontroll, po për të ruajtur këtë lloj hegemonie. Dhe sigurisht atyre intereson. Sipas studimit fundit të rankingut, kishte dalë universiteti më i mirë, Technical University of Massachusetts. Pse? Pikërisht për shpikjet që ka bërë. Kishte dalë profesioni më i mirë, do habiteni të gjithë. Kush ishte profesioni më i kërkuar për 2014-ën? Profesioni i matematicientit. Pse? Se të gjitha aplikacionet që bëhen, qoftë në këto smartphone-a që përdorin, në çdo lloj gjë kërkojnë formula që jo domosdoshmërisht ai inxhinierist elektronike dhe informatike mund t'i mbajë mend gjitha këto formulat që duhet të vinë nga baza matematike për ta zhvilluar më tej dhe për ta bërë një program kompjuterik etj. Po sigurisht janë gjitha këto që bëhen për kërkime të cilat ne si Shqipëri nuk i kemi këto kapacitete dhe s'kemi për t'i pasur për një kohë shumë gjatë. Ne sigurisht bëjmë kërkime për sa i përket albanologjisë dhe çdo studim që ka lidhje me Shqipërinë, mund të kontribuojmë në studimin botëror. Po s'kemi as burime, as teknologjike, as burime njerëzore dhe gjithë tjerat që mund t'i konkurrojmë dhe të bëjmë shpikje të mëdha dhe të presim nga ky kërkimi çuditëra botërore. Sigurisht që mund të ketë njerëz tav dhe kështu, por këto kërkojnë edhe investime të mëdha. Gjë që këto investime janë pikërisht tek universitetet që kanë investuar për kërkimin. I dytë ishte Harvardi, më pas vinin Oxford, Cambridge dhe këto të gjitha ishin specifikuar, rrenkoheshin për atë çfarë kishin dhënë shoqërisë në botë. Kuptim. Dhe më pas shohim që konkurrueshmërinë këto përveç hegemonisë e kanë me botën në SBA, kontingenti që shkollohet më shumë janë kinezët. Ja, vinë nga Kina, studentët më shumë janë kinezë, përveç klasën në shërëtësisë amerikanë. Dhe i dyti kontingent janë indianë. Çfarë do të thotë kjo? Që ato provojnë për vendet e tjera dhe i duhet kjo lloj gjë. Por mos harroni që mbi të gjitha universitetet në Britani dhe në SBA janë më të shtrenjta të gjithë botës. Pikërisht fal këtij sistemi që ato kanë adaptuar, por që në fakt për ato është shumë mirë sepse ato kanë gjithë botën, gjithë tregun e botës që konkurrojnë. Po ne me këtë konkurrojmë. Ne dua të sjellim publike tek lumi i privatës. Me pak fjalë. Mund të shkatarojmë publike dhe mundësisht ta katandisim me 20 student në temi një kurs dhe pjesën tjetër 40 të tjerë ose ajo që mbetet t'ia kalojmë në universitetet private se për çfarë arsye? Që ato të fitojnë më shumë. Mundësisht do kemi as salla, do kemi shumë salla për aq pak studentë do kemi. T'ia kalojmë të ndërtesat atyre sepse kjo logjik, drita se qonë, që hajde të shojmë si një prone për bashkë, që është një loj paradoksi që në situatën Shqipëris realisht nuk ka të qëndro. Që ose ne duham përmërsojmë, sigurisht përmërsojmë të që kemi. Por një pak për pedagogu i Universitetit Politeknik, për që pak që prej këtë pak të anën e menaxhimit, sigurisht struktura në universitetet, si pjesë edhe e menaxhimit të fakultetit shkencave sociale,
janë gjitha mekanizmat e kontrollit. Qoftë për cilësinë, qoftë për kurrikulat, për programet e lëndës, qoftë edhe nëse do ka dhe grupe tokë që mund të shkojnë pedagog të dëgjojë lekcion për zer. Mekanizmat janë. Ka mungesë zbatueshmërie, sigurisht që ka. Ka sepse kemi edhe një mentalitet shumë të keq shoqëror. Që nëse ne krijojmë mekanizma të tillë që fillojmë të kontrollojmë programet dhe themi nuk e kanë standarde le të themi këto universitete më të mira, pavarësisht se që në fillimin e krijimit kurrikulave punohet shumë për këtë gjë. Dhe nëse mund të themi një kolegu që shikoj, do të ishte më mirë të jepni një sugjerim të shihë edhe këtë autoratë, duhet ta mendoj mirë sepse varet se si reagon nga konfidenca që mund të kesh. Ës sigurisht një problem i madh mbetet edhe mentalitetit për të zbatuar të gjitha këto që në fakt në letra i kemi nga ana strukturore. Por nga ana menaxheriale do për dëshiruar. Dhe sigurisht mund të arrisim këtë duke bashkëpunuar, duke krijuar frym grupi, po jo duke krijuar ligje që janë të manta. Dhe nga ana tjetër, edhe këtë dhe nuk e zgjas më se ose zgjas shumë, sistemin e bëllojmit vetëm doja të shpjegoj diçka, por ndoshta për studentët që se kjo është një brez që nuk ka arritur fillimin e implementimit të Bolonjës. Para se të implementojë Bolonja, ne patëm disa tryeza me pedagog francez, cilët kishin filluar ta implementonin, dhe na treguan të gjitha rritjet dhe të gjitha problemet e Bolonjës. Dhe në fakt, ta thanë që ishte një sistem që nuk bënte. Para se ky sistem të implementojë në Shqipëri. Pse vendosin një pjesë e mirë e stafit akademik për ta pranuar sistemin e Bolonjës? Sepse ne deri diku jemi të varur. Jemi të varur nga kush? Nga sistemet e tjera me ato shtete që ne kemi marrëdhënie më shumë. Nuk ka ndërvarësi, ka varësi tonë ndaj atyre. Shihni që një pjesë studentëve shqiptar shkonin dhe kthehen në masë në Itali. Me një sistem 4 vjeçar, aty do të njihen si 3 vjeçar. U detyruan që të mendonin për studentët pavarësisht se ky sistem Bolonje mund dështonte shumë shpejt, por e prisnin do të shtonte nga perëndimi. Kuptoj që ka pasur shumë kritika dhe shumë tryeza për këtë gjë. Dhe në fund fare vetë francezët thanë që ky sistem i Bolonjës aplikohet për Evropën perëndimore sepse e shohim që trendi është që këto do bëjnë 4 vjet, do bëjnë një master. Trendi është ashtu, ne po e përshpejtojmë këtë dhe duket me gjasa që kanë përshpejtuar dhe për fitime ekonomike. Ëh, sigurisht që futet gjithmonë ajo ideja e tregut, pavarësisht se ndoshta bëjmë brond dhe do të qenë shumë pavarësisht se Bashkimi Evropian ose vendet evropiane perëndimore mundohen ta mbajnë pak më të mbyllur letën ose deri diku ta kontrollojnë më shumë tregun dhe mos e lënë liberal në terma liberale pa kontroll fare të Adam Smithit. Po ka disa mekanizma merkantilistë të vogla. Ndërkohë që Shqipëria dhe Britania vetëm nuk mund të jetë për Shqipërinë edhe për të gjitha ato që para kanë kolegët që nuk kemi as mekanizma kontrolli. Ne nuk kontrollojmë dot, kemi rregulla ligje shumë të mira dhe nuk i menaxhojmë dot. Pse? Sepse duhet mendojmë se si do mendojë ai tjetri, si do marrë gjykoj, zua ta bëj armik, duhet të jenë i heshtur për këtë arsye ose për atë arsye. Okay. Më vazhdoj dhe unë në të linjë, diçka të shkështë e diçka. Si që tha dhe zyshorina, duke që reforma e arsimit lartë pak në ajë drafti që është prezentuar, ka një frym të vërtet anglosaksona. E duhet parë si sa jam tërsisht e të njëtës mendim, që nuk është e përshtatshme për Shqipërinë kjo frima anglosaksone në të rrugë. Përveç këtyre arsyeve që parashtroi zyshorinda, do të parashtroja edhe disa arsye të tjera. Logjika e tregut të lirt, të lënies së lirt të tregut, është të i kaluar tashmë në botë që me luftën e dytë botërore. U pa që ky sistem dështoi, etj. Etj. Dhe kaluam në një logjikë tjetër, atë të welfare state. Pasi welfare state vetë në Britaninë e Madhe u stabilizua mirë, shteti social pra, u kaluan në politika neoliberale. Ne tani duam kalojmë në Shqipëri në politika neoliberale pa pasur fillimisht një welfare state të mirë stabilizuar dhe të konsoliduar. Dhe kjo është një tejkalim, siç ndodh me shumë reforma të tjera, me këtë tranzicionin e vlerave në të cilën ne gjendemi shpesh që marrin dhe huazojnë politika apo eksperienca të huaja, të cilat nuk bëjnë për rastin shqiptar. Nuk përmend shumë, por nuk dua të ndalem se zhvendoset fokusi i bisedës edhe i diskutimit, sistemi elektoral etj. Etj. Tani ideja është kjo. Logjika e draftit ishte për të lënë universitetet të lira që të konkuronin midis njëra tjetrës. Me sa pash nga ajo që lexova te ky draft, ideja ishte kjo që ne në raport me popullsinë kemi një numër të madh universitetesh.
Dhe çështja nuk shtrohej për në fakt për për shtetërorin, me sa duke nga kjo reform, por më shumë për universitetet private, të cilat kanë dekaluar si numër. E në kurrizë të kësaj për të ulur universitetet për të ulur numrin e universitetëve private, duhet të përfshihet edhe, domethënë në kurrizë të shtetërorit, për këtë qëllim duhet të përfshihet edhe universiteti shtetëror. Atëherë unë kam një propozim shumë të thjeshtë dhe shumë konkret. Doni të bëni të vendosni të lira universitetet të konkurrojnë me njëri-tjetrin, bëjeni vetëm për universitetet private. Sepse kjo logjik e të mbijetoj darwiniane, të mbijetoj më i miri, nuk bën për universitetin shtetëror. Larg duart nga universiteti shtetëror. Ka qesha. Po, tu për shtuar, nuk është problemi se i mbijeton dhe më miri. Pa të përveç të tyre. Makar si kur të mbijeton dhe më miri. Qa kemi parë? Ka mbijetuar ai që ka qenë më i lidhur me politikën, që ka kapur shtetin, që është sponsorizuar nga shteti, që ka pasur mediat për të ndihmuar veten, domethënë nga një herë dhe ai që i ka shitur fare kështu lirë diplomën. Dhe kjo është akoma më keq, më e keqe këtu, domethënë se më i miri i kemi parë, i kemi parë ne, domethënë se sa u bën 20 vjet konkurenca. Konkurenca çka ka bërë, ka degraduar në Shqipëri. Vetëm kapi, kush kap shtetin ai mbijeton, të tjerë falimentojnë. Dhe unë nuk shoh që një kritika që i patëm unë me Qini, një nga gjërat që i thashë së dhe kjo, që qëse ti lejon 20 universitetet private, si që janë lejuar, dhe si mund të ketë konkurencë, pëse s'ka pas konkurencë, ku shkojnë studentë më shumë, se të keni bërë, ju mund të dini më mirë, se sa mund se të cilës universitetet private shkojnë më shumë studentë, s'ka s'ka publikë. Mes aty unë një nga ato është ajo UFO që ka qenë UFO diku. Aty shkojnë më shumë. Pastaj shkojnë edhe kristali shkojnë shumë. Apo jo. Atëherë ky Gjini nuk është nga ata më ka më shumë student. Megjithatë do të them këtë që shpeshherë në këtë lloj sistemi që s'është as sistem ku shteti është rregullatori, po përkundërzi shteti bëhet parë nga ata, kapës të shtetit. Kapës të shtetit. Atëherë fiton ai që në një farë mënyrë është më afër pushtetit, ai që tërheq më shumë studentë që nganjëherë janë duan edhe për mallë elektoral si përshat. Pra këtu kemi një pervertim komplet të sistemit që duhet të renoncuar. Dhe ajo që më i miri me konkurrencë edhe në botë nuk funksionon, jo në Shqipëri. Një dhe gjithë fundë nga të shtoja unë, nëse këtu përmend edhe sistemi britanik ose amerikan dhe më thënë që nga reformat të agën në paracitet s'ky modeli suksesit i universiteteve e më me më shumë në belistë me nga në ratë. Qështja është se rritja tarifës studentore pa dyshim do sjelli dy gjëra, ose po da marrë në thjesht nga sistemi britanik. Bëjmë krasë në sistemi britanik. Tarifës studentore në Britani është e pa përballueshme nga pjesën me madhe shoqërisë. Po dhe rëmëse atë janë publikët, që janë publikët, se përvendonin në Britania me Amerikë. Ose jo fritin kusë. Ose jo fritin kusë, pa janë nuk janë si në Amerikë. Do të dhe pjesën e mirë e shëgjëris nuk mund të financojë i arsimimin e vetë. Ate e gjinë si të më dëshmëri, për quhet kredit studentore. Dhe një prej problemeve kryesore që ka sistemi britanisë, sot është pikërisht shlyerja e kredit studentore, e borxhit që është krijuar. Për të mos i hyra se qasis morale që studenti mbaron universitetin dhe është borxhli, që ku ka vend këtu për mendim kritike, qasje emancipuese e merat dhe merat. Po, sot që flasim, mos shlyer, shkala e mos shlyerje së borxhit studentore është në 20% në Britani, kur vjen drejt që në 2010 ishte 28%. Dhe kjo si pasoj e papunësisë për shkak të krizës, si pasoj e keqpagimit atyre që e gjejnë punën, po për shkak të prurjeve të mëdha të papunëve të vëllëtem, e herëmës të papunëve, keq papu e të sesim. Dhe, mendojt që në 20 vitet e ashtu këto ka përcek 50%. Ndërkohë harohet rruga që ka përshkuar sistemi britanik për të arritur kjo kërku është sepse nuk mund të themi që në përmjet të politikave të tarifave të larta ka arritur të cilësi që
diçka sot. Mos harojmë se gjithë ato inovacione, ato shpikët që kanë ndodhur, sidomos pas luftës botërore deri vite 70 ishin të financuara fuqimisht nga shteti. Ja, kishin thjesht fonde të nxjerra nëpërmjet kësaj konkurrencës ndërmjet universiteteve, do. Jo, në gjithë fundit, që ne kërkojmë të implementojmë sistemi britanik, ndërkohë që kushtet që plotëson sistemi britanik, janë nuk plotësojnë absolutisht në rrethana tonë, dhe me thënë kontroli i rrethë të cilësisë, informaliteti dhe korupcioni, një strukturë mirë integruar me shkollën para universitare dhe që rruga pastaj ka gjerë fundit, rruga i ka përshkuar sistemi britanik, është një rrugë cila nga sistem elitar, ose elitist, hierarkik i mirë organizuar qindra vjeçare ose rrugë, kaloi në një sistem të masivizimit të universiteteve, me lënë me liberalizmin, John Stuart Millin, ideja që njohuria ose dia universitare nuk është thjesht privilegji aty që e ka, por është e mirë shoqërore, domethënë, dhe implementimi i këtyre koncepteve fundamentaliste në liberali erdhi në periudhën e Thatcherizmit. Thatcheri vendosi ngritjen e tarifave studentore. Dhe pastaj u përshkallëzua me Tony Blair në radhë me radhë. Domethënë është fenomen 20 viteve të fundit, rritja e tarifës studentore. Nuk është se rritja e tarifës studentore dhe këto standarde janë arritur nëpërmjet një sistemi të tillë pra konkurrence dhe duke pas parasysh, domethënë çdo diskutimi që u bë deri tani. Nik u përmendën, u futën edhe trendet botërore, edhe problemet kryesore që kanë sistemet arsimore për te Shqipërisë. Problemet kryesore aktuale nisëm për universitetet publike. Duke pas parasysh, do të thënë, mënyrën se si është zhvilluar diskutimi, pyetjen që do shtronim ne është se po nëse i lejmë në jam gjithë këto probleme për një moment, edhe themi se çfarë universiteti do donim ne. Në terma dëshire, do është edhe utopike, çfarë universiteti duam ne? Pa pas parasysh. Kjo ngelet sikur për të shtuar. Edhe në formë propozimesh konkrete për reformimin e tij, edhe në formën e dëshirës, si më thënë, duke u njësë nga vetja, që cilin për njësh. Dhe në disa gjëra praktike, dhe tjerë për shtani, se pak. Disa nga gjërat praktike, që parë mund të regulohet, që ofse të mbani, sigurisht që ka nevoj dhe reformim të vazhdushëm, ne si universitet publik kemi nevoj, vetëm të reformohem të potrite, në vend pak kemi një tur gjithatidhës, falë edhe për punës të student dhe pedagoga, me kompunje. Gjithësësi, çfarë mbetet? Tash, e para është kërkimi. Kërkimi dhe shumë për të shëruar. Ne më në fund, më të kejmë në vitin arshëm akses në bibliotekë elektronike, e kishëm tjeta për vjetë, po ishte shumë e këpëzuar. Asë të nuk e kishëm të mundësuar, si mund të bëj kërkim një pedagog, kur nuk ka mundësi në aksesit në literaturë gjërë. Gjithësësi, kuptohet, rritja e fondeve të kërkimit në një sit bazë, departamentet. Pra në qovë se ne sot mund të bëjmë një projekt dhe mund të marim fondet drejt për drejta nga një sija bazë departamenti deri në 400.000 lekë të reja, atër kjo kuot duhet rritur, nuk duhet patur një limit të tjilë. Sigurisht duhet jetë më i gjërë, mund të krijojnë dhe institucione për check and balance, kuptimin e mos për të mos u abuzuar dhe për të mos pasur afera korruptime brenda kësaj një sije bazë, po sigurisht një pjesë mund të menaxhohet për shifra mund të ndahet edhe në nivel rektorat, asgjë të keqe me këtë gjë. Por është domosdoshmërisht rritja e kërkimit. Sigurisht edhe rritja e facilitetit, por një pjesë e ka edhe pak më parë kolegu, një pjesë shumica e iniciativave studentore ose shoqërave studentore vjen nga pesë studentë. Nuk janë pedagogët që sugjerojnë bëni ju një forum të mendimit kritik ose kështu. Unë kam studiuar jashtë dhe universiteti kishte rreth 20.000 student, nga ku kishte rreth 100 deri në 200 shoqata private të studentëve. Nga këto shoqata private u merra pjesë në 10. Vetëm të njëra isha në bordin dhe teme të shoqatës që bënim shumë aktivitete, cila fakultetet dhe universitetet sigurisht në hap të dyrët për çfarë do lloj fasiliteti, përdorimin e sallave, përdorimin e konfikte, përdorimin e çdo lloj gjëje, mencat e çdo lloj gjëje, në hap të dyrë për ama projektet vini nga iniciativat vini nga nëse student. Edhe kjo është një iniciativ studentore, si shumë pak fakultetit shkencave sociale është për të marrë shumë burë, ka pas gjithmonë student shumë të mirë, një grup, nuk mund të themi për gjithë, por një grup shumë të mirë studentës cilët
e kërkojnë dia. Dhe dashuria për dia është e parë. Qofse nuk e ke këtë, nuk ke këtë. Dhe mbi gjithë atë pse sulmohemi kaq shumë me këtë reformën e arsimit, është pikërisht për të na marrë avantazhin kryesor krasus që kemi me privatën, që kemi kontingentin më të mirë të studentëve. Kandidatët për student i pavarësisht konkursit që ato vinë më të mirë të qoftë nga mesatarja, qoftë nga konkursit dhe gjitha mekanizmat, pra praktikisht lënda parë është më e mirë. Dhe sigurisht produkti nuk ka se dalë skaqe. Por sa kohë lënda e parë është e mirë. A në qoftë se ne do pusim pedagog pa kriterë, që sigurisht ekzistojnë, ka disa universitete publike që mund të na kurisht as vitet e fundit që lënë për dëshiruar e ka shumë problematika. Por ama nuk mund të themi që një universitet që ka 70 vjet që funksionon dhe rritet, sigurisht me gjithë problemet e veta, është më keq se sa vetë një universitet për asaj. Çfarë tjetër, përveç pjesës autonomisë financiare, duhet të vazhdojmë me domosdoshmërisht pagesa e pedagogëve, paga nga shteti, për të mos krijuar atë idenë e diplomës si diçka që blihet. Nuk blihet diploma. Dija përvetësohet dhe afson studentin. Në përfundimin e saj. Pra praktikisht nuk mund të kemi, ha? Qofse ne do të merrnim këto ardhura rreth nëse do të merrnim nga të ardhurat e studentëve, rreth 40% e të ardhurat e studentëve do shkonin për pagat e pedagogëve pas për fakultetin e shkencave sociale. Nëse ne këto do t'i përdorim, mund t'i përdorim shumë mirë, por ama çfarë mendoni do krijojë me studentin, çfarë psikologji, çfarë do krijojë, do krijojë që unë pak paguaj ty, dhe ti do të japësh nof. Ne këtë gjë nuk e dua. Ne kemi zgjedhur, kemi pedagog të universitetit private publike dhe mbi të gjitha nuk japim tek universitetet private. Le të themi një pjesë e mirë jona, pikërisht për këtë arsye se nuk e duam të marrdhënie. Nuk duam një marrdhënie ku dia blihet. Jo, dia përvetësohet. Do të kesh dashuri për dia dhe ta përvetësosh. Të zgjas më tepër se mund të kesh shumë të gjëra për të shtuar. Mund të vijë një moment shkurtër në lidhje me reformën, e cila në fakt nuk e kam ndërtuar, por duke shkruar atje, duke sigurisht një reformë totale. Synon të bëjt gjithë. Një parë të tesë më shkutër, kam qenë një tërjetë që ka zhvilluar kërë ministrë aktuar para zgjedhje dhe për arsimin, dhe ne shqiptarë shkëndisisht për të evidentuar problemin e kemi shumë të tjeqë, dhe të besoj që aji e kishe shumë qartë problemin e universitetit, në atë tërjetë, dhe e filloj me liri dhe tha që universitetin publik mungon liria. Dhe kjo është sensore, dhe e kështë të drejtë, që mundon njëria, ambienti njërë është i dhushë, u fatë nga rejtë të shumë mardënja, qoftë i stafit i pedagogë në studentët, qoftë mardënja në hierarki në universitetit, vendimarja nuk është absolutisht kolegjale, që duhet ishte një disë universitet. Dhe e që nuk kam si shqecim më të evët, pa i dyrë vetë reformës e që parë në përmbara e vërënda, është proces. Dhe të pavë dhe të themë fillim që një ndërhyrje nga jashtë në teras nga qeveria dhe qëfar shikojmë në dhe nuk, përsa ko që mungon liria, ka gjasa që qëfar në ndodhe me të reformë. Dhe ndodhe si më ndodhë një komision, një mbyllu një dhokë, nga kortë s'ka gjithë. Dhe të njëra është që dhe keni pak të tjerë. Por, duke qenë një mjetis, ka një munges të theksuar lirje, gjasa tja që reformat ka lërë për një muaj. Dhe ko që qëfar digjoni lajve, që mund të thonë në Amerikë, ku kalojnë reforma në arsim dhe reforma në shëndetësi, kalojnë muaj të tëra debati. Kështu që edhe kjo, nëse kjo reformë kalojnë, uroj që të mos kalojnë për vetë për mbajtë, nëse e mund të dojë hyrë këtu, vetë procesi është vërtet dramatikë. Duhet që të paktën të synojnë që të jetë të kohë për një vendim kaq madhor. Shikoni ne në dhe një fundi së në të të ne i bëjmë gjërat me ngut, ligjet i bëjmë me ngut. Që nga ligji 7501 e kemi bërë me ngut, pasojat i bëjmë. Çdo lloj ligji, çdo lloj reforme bëjmë me ngut, pastaj themi nga vetë të ligjet janë të mira dhe nuk i zbatojmë. Nuk bëhet një reformë totale në arsim me ngut. Dhe nështë amë të kisha dhe pyetje për të dhëmë në bonja dhe të kemë sësirë të në procesi. Ka rëndësi kjo që thatë juve, unë do të shtoj diçka këtu. Kush mund të shpejtoj o koha më tepër procesin, në gutit, si më tashë. Është fakti se për fakt të keqë, në shumë aspekte në skemi as opozit. Po të shikosh, nuk e di se që përdojë, që përshë opozita bënë për opozit, po të shikosh, në qoftë se
majoranța e dikushme. Ishte ajo që lejoi 40 universitete private. Apo jo? Që po ti përkthesh pastaj në realitet do të thot 40 qendra ku një pjesë e mirë janë të lidhur me ty në një mënyrë ose në mënyrë tjetër janë klientela jote, ëh? Qoftë një parti dhe një klientel që pastaj edhe mund të ndryshojë për interesa siç është Veçini që ka qenë për shemb, se Veçini po e marrin si shembull po ku janë shumë, atë po mund të çini me gjëra. Domthon, pra, atëre shpejtohet procesi sepse nuk ka as kundërshtim, se këtu për faktik prandaj është e rëndësishme të ketë lëvizje tjetër, lëvizje studentore, lëvizje që të jetë përtej dy atyre partive kryesore politike për të ngritur zërin. Ato ketë, nuk e di. Por kjo e rrezikon akoma më shumë. Po që të gjithë palët jenë dakord sepse është sistemi që duan të ndërtojnë. Po për ta kthyer pra, domethënë vazhdimisht edhe në tryezën e parë dhe dytë është vuth, është vendos theksi tek studentët e se si janë studentët ai subjekti që shkakton ngjarjen si jashtë, në shoqëri po ashtu, edhe që transformon situatën në universitet. Pa ma, lëvizja ka një objekt dëshirë që është universiteti, edhe për t'ju kthyr prapë në termat e dëshirës, çfarë universiteti duam ne? Kjo është ideja, kjo e fundit, është ajo që do të shkojmë në fundit, por shumë edhe këto janë një përgjigje në fakt shumë të mirë nga disa kolega.
And this do të impakton të shpjegoj të gjë. Me shumë drejt, shtroj çështjen qoftë facilitetet që duhen shtuar facilitetet dhe mbrëmje funksionale dhe gjithë ato mangësi që ne i kemi dhe i dim. Dhe ta lidh sërish me ato që ndoshta e lash edhe pa e shtuar, fola për kërkimin shkencor që duhet rritur, sigurisht edhe këto facilitete futen sërish tek ajo çfarë ne duam të rrisim, por ama ne për të rritur për të krijuar kushte akoma më të mira për student, na duhet gjithmonë të kërkojmë të gjithë rektorat. Rektorate duhet afusen në planet vjetore, dhe planet vjetore duhet aprovojnë nga senatin, nga gjitha këto janë procedura burokratike cilat, në fakt, në vëllojnë kohë, në qovë se ne kemi një ide, sot, duhet pas një viti, dhe jo do mështë dëshmërisht në si viti, se mund këtë prioritetet tjera. Dhe kjo është për një autonomi më të madhe, do të ishte një ndryshim dhe liqë për autonomi më të madhe dhe njësi basë qovë dhe fakulteti apo dhe departament. Me që bërë, ju bëtë pyetje një që të shfarë universiteti do doni, dhe që tu idetë më njëllë është, nëse e nga tyshme që ka shumë problematika, ka ndaj dhe idetë do t'jenë shumë, po njëse me nga studentja, ajo që unë mendojë, sepse ne të diskutojmë shumë, dhe unë kam shumë konsiderat për zotin Rubonja, sepse janë zërat që dalin nga shoqëria civile dhe që për fatë keqë, janë të pakët, sepse pjesa tjetër është pasive, ajo që unë mendoj është çfarë rrugë do të gjejmë neve për atë pjesë të shoqërisë që duhet të reagojë. Të tam shteti, tam problematikat, unë dhe do dalë përsëri tek studentja për të thënë që ndoshta këtu të shohim ne pedagogët një të bëjmë një refleksion kritik. Po edhe personalisht ndoshta, domethënë, ndjehesh një qënje që kalon një ligj për arsimin, dhe ti nuk e dijeni fare, ti je ose je krejt për padije, ose në një moment je në një konformizëm total. Dhe përgjithsisht ajo që mua më duket është shoqëria e vonë, shoqëria e plasë për pjesën më të mbritur, një shoqëri krejt konformizëm, një shoqëri që nuk i në dialogu fare, shoqëri që nuk reflekton për të reaguar e tjerë tjerë. Do me të, ajo që më shqetëson është që nesër pas nesër, unë problemet janë pa fundë, dhe do vini një moment që da thonë, u aprovua një gjerë së të dhe ndërka ti që je pjesë, zbatuse, protagoniste, tjere, tjere, për njën, ti nuk di asë një gjë shpeshe. Jemi në terë, nuk të është marrë mendimi, nuk ka lëvizje nga vetë pedagogu, nuk di t'jemi mbledhur, me thonë dhe tërë të problematika që janë bogjatë në ta, të mund t'i diskutojmë, të mund të dalim edhe në formë pasaj të marrë të institucionalizohet kritika, sugjerimet e të tjerë, por e njëta gjë dhe nga laj studentëve, a studentët, si kusha ta i përpër nga parë nga ne, por u mendoj që dhe ju nuk e di se si jeni si forumat, tëse e këshirë studentëve, nuk ka, të njëtë gjë nuk ka lëvizje dhe reagim edhe nga studentët, sepse po mendoj dhe në qëto ndohë, dhe ne po flasim të, dhe si kusha sensibilizojmi, raj, mendime, tjerë, marri dhe shgjëra, por qëto ndohë me efektin, me produktin. Ku, do me dhe, si do të mundemi që diçka të reagojnë? U mendoj që kjo duhet të na shqetësoj. Personalisht, vërtet ndjenë, ta fjala, do me ndjenë keqë, ose nga ka kapu melankolia, ose ku dhjumë pesimizmi, sepse faktikisht, dhe ato gjatë që ti je koshje, se duhet në ndryshuar, në një farë mërë, në një moment zakor, do të ndodhësh për balë një faktik, do ndë nuk do të reagosh, nuk e qfarë. Dhe vazhdo nga jo rutina e konformizmi që nga reton dhe ndërka që kemi një përgjisi shumë të madhë nga studenta. Sepse ajo ka shumë të drejtë që thotë, ku e shumë për juaj si dhe dëndohë? Që do të thotë, këtë duhet një të direksioni parë, ashtu si kurse për mëna, mos në keqë kuptoni, me ndërë që dhe vizja studentore duhet jetë shumë më aktive. Pyetja ishte çfarë universitet do doni. Unë fillimisht do të ndihesha që unë dua fillimisht universitet. Dhe pyetja është, a kemi ne një universitet? Të dalë pak të ato biseda që ne bashkë gjithë kemi bërë gjërë dhe parë. Ku profesor Ferraj e përkushizon që mërë më të pike universitetit, si një gjendje karantine ku shkojnë gjithë njerëz që janë të sulmuar nga dëshira për të studiuar, nga sindroma e universitetit.
Ne shtu kalojmë edhe nga ana tjetër, në universitetin e Tretë Tir, kur është një fabrikë e madhe e nxjerrjes së profesionistëve ku nxjerr intelektual për të adeguar sektorin që kanë nevojë. Pyetja është, universiteti jonë kë bën nga këto? Nëse ne të gjithë do ishim dakord, e jemi ne të gjithë të mbledhur këtu vetëm nga dëshira për të mësuar, unë besoj që përgjigjja është fare e lehtë. Dhe nga ana tjetër, a nxjerr universiteti jonë njerëz të cilët sa dalin të shkojnë në vendin e punës ku ata do të arrijnë produktivitetin e tyre? Unë mendoj pse që jo. Sepse ky është pyetja, universiteti ka një qëllim në vetvete, universiteti ka një filozofi, universiteti arrin jo të prodhoj diçka, por të krijoj diçka. Qoftë në shoqëri, qoftë individ. Pra ne duhet të dimë këta studentë që hynë në këtë universitet, çfarë procesi ai mëson. Çfarë ndodh me këta studentë? Nëse arrin të nxën, pra të bëhen njerëz të ditur, apo arrin të bëhen profesionista, merrni këtë doni, e më të shironi në njën ato për njës gjeve. Por a ndodh këtë proces? Ne flasim në nivele shumë të lartë, ku themi në sistemi Bolonjës, ku të tijun, reforma në saksone, që të shfarë. Por më ndoshtë dhe po shikojmë paka shumë si një person i cili ka vënë syze të gabuara dhe të vitet të përgjohet të të jashtë në të të bëjtë të syze. Okej. Më të dojnë të duhet të azbresin në vjenit deri, por deri të ekstudenti, duke të kërkojmë të tijun se për leksion është të jam në të tijun. Qëfar kuptojnë të të syze, qëfar gjivrësh kanë të dojnë të syze. Po së ndosht atë gjithë kjo material që ne kemi nërkuar nuk do të fare. Po së ndosht atë duhet fillojmë të përqetojmë dhe të dojmë në link drejt atë materialet që ne arim përdojmë në universitet. Qëfar përdojmë ne me antë të gjithë asaj që ne investitojmë, që ka ne investojmë në universitet. Që nuk e kam fjarë vetëm në investime në para, investime në kohë, investime në ide. Pra qëfar shbjellin me studentët që ata të jenë njësë, që sa zotë të jenë ata njësë? Unë jam dakord me paraforcin për zbritjen e nivellit diskutimit edhe të nga në janë të debatë në këtis universitetit publik edhe ati privat se si do shpërndajnë fondet e bugjetit shtetit apo sistemi kojdojnës me mahasit të meta që ka edhe duke lidhur pak edhe me reformën për arsimin. Në tjetë dakord me Zotin Luponjë ku thot që përmirësimi i universiteteve duhet vinë doshta nga vetë qoqëria. Dhe reforma, për mendimin tim, në rastën më të mirë, duhet ishte një indicje për ndërgjegjësim shoqëror. Unë duhet marrë një pjesë fare të vogël, do të presë akoma më poshtë universitetit, dhe shkolla, dhe efektiviteti i ndërsimit në përshkolla. Ju jemi student të shkencave sociale, unë jam student të ekonomiku, hajde të marrë me të bëjmë statistikë, sa nxënës ngjelen në shkollën fillore. Ka një kalimshmëri 100%. Si mund të ketë? Si mund ketë, në lejon të ka barojës, si mund ketë një kalimshmëri 100%, të gjithë dalin me shumë mira, të gjithë dalin në 10, klasë 3, klasë 4. Dhe ku fillon diferencimi? Pastaj shkojmë në klasë të 9, ku të gjithë të marim provimit e lirimit. Po pëse po bëhen të provimit e lirimit? Dhe vim në gjimnas, ku të gjithë kalonjë, dhe nga zysha të gjoha të këfjallë që në lëndë e parë, dhe lëndë e parë janë ta student që i nështrojnë procesin ma kurës të trojë, që për mendimin tim nuk është tja mirë dhe nuk i jep atë të shka duhet. Pse nuk i jep atë të shka duhet? Sepse një student që bënë 12 vite matematik, kur vjen fakultetin e ekonomis, 60% e studentet të kursitim ngejt një lëndë matematikës. Për këto që ka dy parime statistikore, dy koncepte statistikore, të tonë që 60% që nuk është një shifër e një gabimi të rastë. Dhe mos përfshirja njëtën aktive, këto i lidhë me mungesën e efektivitetit, dërsimit, ku shumë nëzënës kalojnë kohë, nuk është tur të ngejësh. Në të gjithë botën, nëzënësit të lusën që të ngejësh. Më ngejësh të amësën në mirë për një tjerë. Së hapë që, me që se nuk të bërë e fikë, nuk hapë që mos ngejët në klasë parë, në klasë dyrë. Që atë dyrë dojë të filloj që të ketë një sitje të do të të zonë. Dhe mos përshirja një në aktive, unë mendoj se vjen nga ullja e roli të shkencave shoqërore në gjimnas. Në gjimnas, asë në zonë që të bërë sociologi, që ose në gjimnas, nuk bërë psikologi, që ose në gjimnas.
bëjmë kimit avancuar, bëjmë biologjit avancuar, marrë konceptet për fenole, aldehide, alkole, dhe nuk ka një koncept pare të kjesht devianse, nuk e disë që është devianse. Dhe gjithashtu doja të marrë shatë pare shumë dhe të profesionet faktuara, të profesionet e mësuesve, ne ndim shumë mirë, jemi vetë njësë sistemi, se cilët student ose cilët në zonës prej maturës shkojnë në shkollat pedagogjike për të bërë mësues ciklit fillor nesër. Shkojnë studentët që mbesin nga gjitha degët e mira dhe degët me më shumë pikë. Në mendojse për profesionet caktuar për shumë si kjo është përmenda, ose si filozofia, një që vjeni. Në filozofi shkojnë studentët që kanë diku dhe 4.000-5.000 pikë. Ndërkohë që filozofia dhe jetë ajka e studentëve, për mëzgjimin tim, dhe të jemi se të student, dhe të jemi kohet e pak. Se cilë është produkti, pasaj produkti është që akoma si komë të kemi një filozof që të një të kohet. Dhe profesionet saktuara duhet që të kemi kohet të specifikuara për mëzgjimin tim, që nëse pas nesër, ne fëmijë të tanë, mos i shojmë të ka të mësues filloreje, të cilët kanë kaluar, do më thëmë, me 4.000 pikë, apo me 3.000 pikë, maturën shtetërore, dhe fëmijëve tanë mos i japin reagimin e parë ose indicën e parë të shkollës, mos ja bëjnë të dëshiruar shkollën, atë persona cilët në jetën e tyre 12 vjeçare, 16 vjeçare shkollore, nuk e patën asnjë interes. A për të zbresim një nivel teknik, të më të dhërë me një pytje. Se, që se të zbresim një teknik, të zbrave një qërë të tërë. Se kemi për një nivel teknik, është që të dhërë me teknik. Po do të thënë, pyetja shtrohet në terma dëshire dhe jo në teknikalitete në detaje, çfarë universiteti duhet. Për shembull, vajzat janë shumë mirë, duhet të ketë një hapësirë universitare. Për këtë takimin sot, vetëm shembull konkret, na është dash një javë, edhe me zorë kemi gjetë këtë sallë në Elbir, nga që nuk ka as i sallë të tjera aktualisht në shkollë. Nëse do të shpashë një bojë universitet, unë kem grafë. Vetëm e kam lafi si shembull dëshire dhe jo jo në teknikalitetet e asaj që sugjeroj për universitetin. Për një përgjë shkurt se si unë dëshiroj, fabrikat përgjithsisht janë në periferi qytet. Sot, fatkeqësisht, universiteti është si fabrikë. Atë kjo, universiteti në fakt duhet të jetë si muze, dhe të kthehet në qendër të shoqërisë të jetës qytetit. Sot, për fatkeqësisht, ne jemi ca fabrika që prodhojmë diplomë. Kjo do të marrë fund dhe merë fund vetëm kur këtu vendoset pikë spari liria, ose në tajë në fillim e komendë, po nuk që e këtu një disi lirë, harrojeni të keni të fisni për teknikalitete, jo pa autonomi, jo pa ashtu e kështu. Liria është e para, pa liri, që se do vazhdoj me dhuë, burokraci, e tjera, e tjera. Në fa mërë. Do të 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 një komendë të në lidhe me të që më thaë nga dy studentë parafolës, do të të dhe dhe pare punës është shumë e vlerë të shtrohet çështja e kurrikulave që trajton me thënë që trajton universiteti ose që u jepen në studentë dhe thjesht fakti që ne shtrojmë kësë pyetje është me vlerë se si po kam përshtypjen se në rast të parë kjo pyetje do të shtrohet nga vetë studentët mes vetë dhe për të ardhur asë pyetjes se si e konceptoj unë universitetin e konceptoj një universitet i cili respekton vullnetin e studentëve, kaq thjesht. Që do të thotë se studentët janë ata që duhet të angazhohen në një farë organizimi ku në bazë të këtij organizimi dhe solidariteti, po jo solidariteti në terma mashtrimi për kapërcimi hedhje lumit, do të thotë, si që përmënda pak më parë, por në terma solidariteti i cili i identifikohet ata si subjekte, si studentëve. Po ky vetë organizim pa dyshim që duhet të shërbej edhe për t'i bërë presion në gjithë kësaj mbi strukturës burokratike që pamundson shumë çka në funksionim e universitetit. Nga ra tjetër, jam shumë dakord me vajzën që thotë që roli i pedagogut, ky roli i pedagogut një pjedestal, një tur, kullën e fildishti, cili jep kësho urdhëresa dhe kërkon që t'i vinë nga mbrapa ajtarët, ose t'i vinë nga mbrapa jo për t'u angazhuar politikisht, realisht, po t'i vinë nga mbrapa për t'i dëgjuar idet e ti, që është qasje një qasje realisht, e nëzirë pedagogu nga roli i ti si emancipatori i studentet, një thjesht riprodhusi i mësimit. Dhe roli pedagogu të është krasë studentit. Dhe kjo është e mundu tani për tani që flasim brënda universitetit publik. Në vetëm brënda universitetit publik, një pedagogu që mba një qasë parimore në mbështetë të studentet nuk penalizohet, realisht.
Me reformën e re, në cilën pedagogu do t'i nështrohet sa ide së konkurencës, së fitimeve, a nik ne edhe do mbas edhe këtë roli fundit ka pedagogu sot. Kje, liria fundit ka pedagogu sot. Kje përshë. Se di ka tjera më të shtu. Në fakt, pa me më fajnë, nuk jam të akord një pjesë të ideve të të prejtë ka pedagogu. Dhe të unë jam në zotë në boja të një kryimi, studentët janë masivisht shumë shumë më tepër në numra, ka shumë shumë pak alle e tjera tjera personali. Më të në presi studentin ka pedagogë në marrë një rëdojnë, më kjo është dhe të redhe për mua është drama në shëqërisë dhe universitetë. Studenti vetë, të ka shumë gjemi e kryoti atë që të një rëdojnë, një qëshironë, që të në të një të një pedagogë, në sot, dhe të shkoj pasë, ta e dhe i hapin e parë, dhe ta e ishin nga puna, se rëdojnë, se rëdojnë, sashtë të një shkoj disë kërshër, dhe ti vazhdojnë shë hapë. Në ti qëta në sikon, që ose në në zërin të universitetin, asë gjë nuk rezikon. Kjeshtë dhe të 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 pedagogë dhe do së dunej dhe kryo i farloj autonomie dhe që nuk ne nuk mund asë ta të kundërshtoj në shpërbimi. Ne në qëse ne njërë në gjithë studentën, për është e komitet në shtë pedagogë, në posë të marrë këpare në njësë. Në qëse ne njërë në gjithë, në është të zbatë. Jemi në në shumë takë, revolucionit jenë nga studentën. Ok, jam se pyre që të shatë bësh, pëse nuk e bëni atëherë? Organizimin, përsh iniciativa. Dhe këtu linda jo të veza pulla, pulla veze, ku që e bëri veza pulla, pulla veze, në dojë ojë. Nëman, ajo që vje drejtë në shëqërimi tonë, është në qarë, është në nënshkrimi, është konformizmi, është faqësia për të organizuar, për të pasur ideale, të përbashkët dhe për të luftuar për të idearit përbashkët, a besimit e njëri tjetëri. Kjo është thellësisht e rënuar në shëqërim tonë. Dhe që dilet prej kësaj, pa të shimë që duhet dilet, të gjithë e ndjenjë që duhet dilet, të gjithë tonë jemi të pafuqishëm për të darë, jo këtë të qështë studentë, po të në tërësi. Dhe këtu pastaj pyetja është pse ndodh kjo? Një pjesë e rëndësishme e kësaj pse ndodh kjo është jo vetëm trashëgimia që kemi e në ushtrimin, po mendoj unë është edhe pikërisht ky sistem që është ngritur i cili stimulon vetëm individualizmin, ecjen suksesin personal, kompeticionin dhe jo aftësin për të qenë bashkë, për të bashkuar, se unë jam shumë dakord me atë që thatë, nuk është të kemë universitete këto, universitet duhet të ketë natyrën, duhet të ketë kampuset, duhet të ketë vendet ku studentët bashkohen, duhet të ketë mundësi të bëjnë sport, universiteti duhet të jetë vendi ideal i ndërtimit të ëndrave të njeriu dhe jo një makineri pulash nga ato kinezët që mbajnë nëpër vëdium që i prodhojnë ashtu në mënyrë artificiale, domthonë. Dhe
problemi se po do në universitet pra mungesa e saj prodhon këtë, kjo prodhon atë mungesë. Dhe se si të dihet nga ky rreth vicios. Unë mendoj që disa kohë pra sado të do gjetësohen, do fillojnë bashkohen, do kemi një fatale erdha, sepse po presim që nga rinia të dalë diçka tjetër, diçka që kontestoj këtë shoqëri. Po presim, të gjithë po presim. Dhe për fat keq që pak shohim, nuk shohim në shtrim total, në shtrim katastrofë. Ignorancë. Dhe këtu që ta mbyll, ka një, se këtu është dija, dija, thot një sociolog i famshëm, thot ju që jeni tepër për dije, vrapone, thot, ka shi që jeni tri, thot, se ku kohet, 20 vjet do e rrezin mbas paras. Pra, studenti ka dhe këtë, dhe ka këtë, e ka luksin dhe duhet t'ja formoj shoqëria këtë luksin, që ai jetë i lirë për të krijuar një gjë të re, për të bërë diçka të re, për të bërë lëvizje. Dhe këtu prapë do të thonë përgjithësia, unë jam ata që përgjithësinë ja vë kryesisht të brezit para artës. Nuk ja vë asnjëherë kur dëgjoj pedagog mi që mankohen për studentë, pa atë pason, janë ashtu, janë dembela, nuk kanë asnjë ideal asnjë gjë. Unë them jemi ne që i kemi prodhuar këta, se jemi fëmijë ta, nuk ka, janë fëmijë ta. Atëherë ku kemi gabuar ne? Të gjithë mendoj unë, jo vetëm studentë, edhe ne duhet të gjithë të reflektojmë ku kemi gabuar, por situata duhet të ndryshojë patjetër. Dhe mendoj që energjia dhe guximi i studentit duhet gjithsesi është ka prioritet, se ke rinin, ke nuk ke fëmijë për të mbajtur, nuk ke frikë sepse po humbet punën dhe pastaj edhe kështu që studentët duhet të jenë më të gatshëm për të hedhur në luftë, për shembull. Bukur, e morëm vesh tani që sindroma e gjitha këtyre korave të thotme na që nga indiferentizmi qoftë nivel horizontal mes lloj të studentëve dhe vertikal. Mirë, na dalin një grup studentësh në këtë rast ne që morëm guximin me G të madh, morëm guximin të organizojmë një mbledhje të kësaj natyre, e morëm guximin edhe nuk e keni idenë se ne na është shfaqur burokracia në kanë niveli më mediokër deri në atë niveli më të lartë. Ne mund të marrim guximin, mund të ndihem veten student doshta diçka më shumë se të tjerë që janë më se të zakonshëm, ama ne hasim me pengesa nga më të jashtë zakonshmet. Me pengesa të cilat me nuk na lënë edhe me dëshirën më të madhe që ne të jemi student, ju tha se ne nuk kemi asgjë për të humbur, ne kemi shumë, ne mund të rrezikohemi, apo nuk është e habishme që nesër një nga ne mund të jetë i përjashtuar nga shkolla. Së është e habitshme. Mund të ndodhë. Mund të ndodhë, që kjo mund të ndodhë. Kjo mund të ndodhë. Do ke solidaritet me tjerëve. Dhe i do bëhë një hero, a i do prea shkollë. Nuk e dua të bëhë një hero. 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 Është e vërtet që burokracit do njerë dhe nuk janë dhe kryohen dhe në varsit e të individve në shoqëri që edhe me drejt, ta i është një brez dhe temi ndoshta më të mdhej se ne që gjithmonë kur e kam pushtetin, i pëlqen që ta përdorim pushtetin, edhe ta mbajnë, ta akumulojnë, ta rrisin dhe ta përdorim, se kopë nuk ka humbë. Dhe sigurisht që burokracia, që si pas Weberit duhet lecon të shumë gjëra, Shqipëri i nga darëson dhe i bënd të më të vështira. Është e vërtet kjo. Por ama një gjithë të një sigur që studentët nuk janë penalizuar kur, as fakultetin e shkencave sociale, as në Universitetin e Tiranës në pak të thonë 20 vite demokraci dhe transicion. Dhe do të thoja edhe diçka tjetër që ajo çfarë ka studenti pak më parë që nuk bëjmë dot nëse s'na pëlqen programi, janë bërë peticione, brillat e kaluar, kanë bërë peticione për pedagogët të shëgjur pedagogët. Duhet ta dini këtë gjë. Zëri i studentit, pak në fakultetin e shkencave sociale, sa më flas edhe nga eksperjenca ime këtu, nuk kam aq informacion ose studime që mund t'i referoj. Sigurisht, unë po them për eksperiencën që po them që ato studentë që kanë marrë iniciativën, gjithmonë kanë gjetur mbështetje edhe pedagogëve. Dhe mbi të gjitha, edhe për shkruar diçka, ka pasur ankesa nga student për pedagogët të aktuar të jashtëm, kryesisht, dhe kur është shkuar nga departamenti që këtë duhet ashtronin formë peticionet dhe të kërkesi që këtë pedagogë mos japim më për të këtë arsye, vlerësimi nuk kanë vendosur të bëjnë dhe nuk kanë vendosur të firmosin nga frika. Kjo frikë duhet i. Në këtë frikën që kemi brënda vetës duhet e luftojnë. Dhe në qofë se ne vazhdojmë këtë me frikë, është për fajnë tonë, jo për fajnë e tjerë. Pa ma ne e direkte studente, a ka pedagogë të dhe kjo fakultetit tuaj që mendoni se nuk ja vjen me që pedagogë? Nuk
Për kaq që lejmë mbyllim për sot dhe do vazhdojmë.